Hyni saj me kokën lart. Rastin e 100 vjetori të ndarjes nga jeta të eroi të pavarësisë shqiptare Isa Boletini. Muzeu Historik Kombëtar organizoi një ceremoni për kujtimore, ku të pranishëm ishin figura të njohura të artit e kulturës, si dhe pasardhës së tij. Isa Boletini lindi në 15 janar të vitit 1864 në kullën e Boletinëve, afër Mitrovicës. Heroi u vra nga malezezët në Podgorisë më 23 janar 1916 së bashku me bijtë e tij. Drejtori i muzeut kombëtar Melsi Labi vlerësoi kontributin e heroit Isa Boletini në shpallin e pavarësisë së vendit. Thuhet që Isa Boletini nga xhepi vogël nxjerr një pistolet të vogël me mujë thotë akoma nuk më keni çarmatosur. Kjo jo vetëm si legjend dhe si kuptim, na tregon se asnjëherë nuk mund të çarmatosemi jo vetëm nga armët, por nga idealet tona, të cilat herojnë dhe ne duhet t'i përcjellim në shekull. Në kurrik të vitit 2011, mbetjet mortore të heroit pavarësisë Boletini dhe të bashkë luftëtarëve të tij ju dërzuan komunës së Mitrovicës nga imami i saj, Mulla Aslan Murati, i cili 13 vite pas rivarimit nga Podgorica i ruajti ato në një vend të fshehur.